Nderuar televizikues, sonte në Repolitik do të diskutojmë pikërisht për këtë sezon politik që tashmë është përmbyllur. Seanca e fundit në parlament i ka dhënë kapakun në këtij sesioni parlamentar, po edhe një herë ka nxjerrë në pa pikërisht politikën e mirëfillë shqiptare. Pavarësisht se në parlament diskutoi dhe do të votohej një nga ligjet më të rëndësishme të paktën për momentin që kishte të bënte edhe me prokurorët dhe gjyqtarët e rinj, opozita nuk ka planuar të bëhet pjesë e votës, pavarësisht se ka patur edhe qëndrime të forta ndërkombëtare në raport me këtë ligj që do t'i hapte rrugën pikërisht magjistratëve të rinj që kishin bënin me prokurorët dhe gjyqtarët e rinj. Por nuk do të flasim vetëm për këtë, do të flasim për këtë sezon politik me ish presidentin e Republikës zotin Bamir Topi. Mirëmbrëma, mirë se erdhe profesor. Mirëmbrëma. Do doja ta nisja pikërisht me vettingun fillimisht dhe do doja ta nisim me dy batutat të Ramës dhe Bashës. Ju i besoj e keni ndjekur vettingun dhe ka shumë gjyqtar që po largohen madje dhe me emër. Rama është pyetur nga qytetarët ore çfarë po ndodh se po na mbeten gjykatat, Bosh është përgjigjur më mirë djepi Bosh se shejtani brenda. Si do ta konsideroni këtë deklaratë kryeministrit? Për të futur në temën e asaj që po ndodh me sistemin e drejtësisë. Spari duhet të rikonfirmoj edhe njëherë pozicionin tim qëndrushëm, gjë që e kemi demonstruar dhe në takimet tjera së bashku, këtu në studio, për domosdoshmërinë e procesit të reformimit të drejtësisë në Shqipëri. Prizë vërtetës, erdhi në një moment kur faktorët ndërkombëtar dhe specifikisht aleatët tan kryesor, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, e vendosën në fokus dhe në rend të ditës çështjen e reformimit të sistemit drejtësisë. Dhe patjetër për të reformuar sistemin e drejtësisë duhet futur në lojë politika. Po. Të gjithë kemi në memorie që politika nuk ishte shumë e vullnetshme për të sintonizuar me këtë shqetësim të shoqërisë shqiptare, por edhe të partnerëve, por edhe për të sinkronizuar me qëndrimin e tyre. Ta. Dhe u desh pikërisht 2 vite më parë në një presion të fortë që politika parlamentare të vendosesh në unison si asnjëherë tjetër ku 140 deputetë i dhanë jetë ndryshimeve kushtetuese për çështën e reformës së drejtësisë. Natyrisht, mbas ndryshimeve kushtetuese vjen rradha e njësër ligjesh, ligje të cilat patjetër do ta bëjnë këtë reformë të implementueshme. Po. Dhe jemi në momentin kur vettingu patjetër po sjell disa rezultate të cilat nuk është se nuk ishin të pritshme. Po. Sepse sensibiliteti publik ishte i tillë që e shikonte sistemi i drejtësisë të vuante nga kjo sëmundje. Me nevojën për të shëndetësuar. Tani, pa dashur t'i referohem emocioneve apo batutave, unë do bëj një pyetje së cilës unë e kam dhënë përgjigjen. Ta. Por dëshiroj ta risjell sepse sa më shumë kalon kohë, aq më shumë më jep të drejtë në atë që kam thonë me kohë. Nuk më referon më vitit 2008, ndryshimeve kushtetuese dhe deformimit të balancës së pushteteve. Po e lem se është viti i largët. Ta. U bën gati 10 vjet, edhe më shumë bile. Fix, po, mbi 10 vjet. Unë kam parlemruar qysh në atë kohë që do kemi probleme. Do kemi probleme, do kemi një forcim të ekzekutivit, do kemi një nënshtrim të institucioneve të tjera, ulje të peshës konstitucionale të këtyre pushteteve, dhe ku jemi. Por, do të ritheksoj, diçka tjetër dhe me sa duket kam qenë nga zërat e pakt, për mos më thoni vetmi, duke njohur politikën dhe sistemin e drejtësisë, duke i parë dy komponentë të njëjtës çështje,
që paralelisht me reformën e sistemit drejtësisë, që ishte e domosdoshme dhe është e domosdoshme, un pata kërkuar dhe reformimin e sistemit politik, i cili në mënyrë dramatike u sulmua, do të them, pikërisht në prillin e vitit 2008. Po. Tani pyetja është shumë e rëndësishme për ta sjellë edhe një herë sonte këtu. Kur fillon drejtësia lege artis në Shqipëri? Në ç'ditë fillon? Po. Kur fillon drejtësia në një vend me një demokraci parlamentare, sikurse ne tentojmë ta realizojmë në Shqipëri? Po. Fillon ditën kur politika vendos se ç'duhet bërë drejtësia gjyqësore apo në një ditë tjetër? E kam thonë, e kam bërë disa herë këtë pyetje dhe askush nuk e ka përgjigje. Unë për rikonfirmoj edhe një herë të që kam thonë. Kur ndërtohen institucionet në një vend demokratik? Sigurisht ditën që bën zgjedhjet, zgjedhjet politike. Atëherë, me drejt pyes, kur fillon drejtësia në një vend si Shqipëria, që tenton të jetë demokraci parlamentare sipas standardeve ndërkombëtare, të pranuara që kanë vendet partnere, fillon pikërisht ditën kur bëhen zgjedhjet politike parlamentare. Atëherë vjen pyetja tjetër, a kemi pasur ne zgjedhje të cilat fillojnë të aplikojnë drejtsinë pikërisht ditën e zhvillimit të zgjedhjeve politike, nga i pari tek i fundit? Mirë, nga zoti, nga pozita, zoti, nga opozita, ne kemi patur zgjedhje, por çdo të thotë kjo, pra ne duhet bëjmë fatalitet, nuk mos kemi shpresë te kjo reformë drejtësi? Jo, nuk e thash këtë. Përderisa nuk kemi një sistem elektoral siç duhet. Nuk e thash këtë. Unë thash tjetër gjë. Thash që propozimi im ka qenë që paralelisht me reformën drejtësi ishte absolutisht e mundur që të bësh reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore sepse është duke u bërë, por ka ngesur, siç do të flasim pak më vonë, është pak shumë e rëndësishme kjo. Kjo shumë e di pse është e rëndësishme. Po. Le të presupozojmë që është kjo që thoni ju. Ose sikurse kanë shprehur shumë të tjerë që do bëjmë fillimisht këtë reformë, pas sa bëjmë reformën sistemi politik. Po. Paktën edhe ajo që quhet, le të themi, ideja ose aksioni i ndërkombëtarëve është ky që të krijojmë sistem të drejtësisë të pa kapur nga politika dhe më pas ky sistem do haj kokat e politikës që janë të korruptuar dhe atëre pra në fillim të bëjmë drejtësinë, pastaj të merremi me politikën. Unë kam qendrimin tim dhe nuk ky është ky ka qenë prezantimi që kemi ne për ndërkombëtar. Unë kam qendrimin tim sepse unë jam shqiptar. Po. Jam i shqiptar që jam futur në politik mbasi kam ezauruar një karrierë akademike. Po. Në kërkim shkencor. Dhe mbasi e kam ezauruar, kam preferuar që këto njohuri që kanë bëjnë edhe metodën, ti aplikoj edhe në politikë. Dhe jam nga ata njerëz që ka një eksperiencë të mjaftueshme në politikë. Janë 22 vjet politikë aktive. Ta. Në parlament, në partitë politike, në institucione, në presidencë, në qeveri. Pra, unë e njoh mirë terren shqiptar. Respektoj çdo lloj mendimi që vjen edhe nga partnerët ndërkombëtar, madje në Tyreza ku kam qenë i ftuar, i kam inkurajuar që vetëm nëpërmjet një pranie esenciale të faktorit ndërkombëtar, politika shqiptare mund të futet në punë. Sepse politika shqiptare me vullnet me vetë nuk do ta kishte shansin të fillon të realizimin reformës drejtësi. Por, qëndrimi im ishte plus, një plus një, pra që do thot, unë kam bindje absolute që është politika që edhe në rasin konkret do të paregjykohet, sikur se ka filluar të paregjykohet. Ju e keni dëgjuar se shtot opozita? Opozita thot që gjithçka që po bën kryeministri, është pikërisht për të shfrytzuar këtë moment dhe për të futur për të kapur sistemin e drejtësisë. Në avans, madje, edhe me breza të ri për të futur. Ky është qendrimi i opozitës. Po. Opozita e ka parajgjuar dhe nuk e njeh si le të themi.
pra, të paanshëm procesin. Pra, në rast se ne do ta kapim çështjen në mënyrë substanciale. Po, në mënyrë shumë shkencore. E kam thonë dhe e rithem. Politika e cila institucionalizohet ditën e zgjedhjeve është pikërisht ajo që krijon kodin e formimit të institucioneve. Në rast se një politikë është ndërtuar keq atë ditë, dhe ne këthe, pa tjetër që e kemi parë, jemi dëshmitarë. Po, pa tjetër. Madje gjatë rrugës, ju e keni parë që është i vetmi parlament që ka miratuar një ligj për dekriminalizimin, është një parlament që ka pranuar kohë mbas kohë se si janë vjedhur zgjedhjet, dhe vazhdojnë të qëndrojnë në për institucione pikërisht mbi bazën e zgjedhjeve deformuar. Madje, edhe Osobe Odiri, e njeh këtë problem, pra, ajo që unë kam kërkuar që i qëndroj sërish, është që krahas reformës në drejtësi, pa tjetër, duhet një presion i fort për të ndryshuar sistemi politik. Në mënyrë që sistemi politik i deformuar në vitin 2008, të rivi në standarde dhe relativisht, sepse nuk i kemi kushtet për të qenë absolutist në ndërtimin e zgjedhjeve të lira të ndeshme, por në statin që ka Shqipëria, ta përmirësojmë ndjeshëm, në mënyrë që çdo institucion që formohet, të jetë një institucion serios, i ndërtuar në standarde, dhe të mos paragjykohet nga opozita e radhës. Megjithatë, zoti president, do doja të këngulja edhe njëherë te ky moment, sepse ju e dini shumë mirë, madje keni akuzuar dy krerët më të lartë të partive të PS-s dhe PD-s, Ramën dhe Berishën, për deformimin e kushtetutës në vitin 2008. Absolutisht. Pra, në qovë se janë pikërisht lidrët e partisë ata që keq deformojnë edhe zgjedhjet, apo jo, zoti? Ja, pra, erdhët, ju mos më pyetni për diçka që sa ju a thash. Jo, jam dakord, pra, por është politika që i prodhon të gjitha. Sigurisht, por është faktori ndërkombëtar, gjithnjë insiston te ky sistem i ri drejtësie dhe më pas sistemi i ri do ta ketë shumë kollaj me këta lidrë të politikës për të unë uroj të jetë kështu, por problemi që ka filluar të paragjykohet. Që do thotë që nuk do të jetë një sistem. Ka fillu të paragjykohet, jo, nuk di kur paragjykohet, çfarë do thotë? Mund të parashikoj se ç'ndodh. Po, kur procesi paragjykohet, çfarë do thotë? Nuk do njëhet nesër. Gjëja më e drejtë e mundshme do ishte, sepse unë nuk shoh asnjë lloj interesimi, absolutisht asnjë lloj interesimi, që të rivendosin të gjitha kushtet që në Shqipëri të zhvillohen zgjedhjet lira të ndeshme. Vazhdon e njëjta historia e një komisioni bipartizan, pozit-opozit, ku partia socialista dhe partia demokratike kanë drejtën e vetos. Dhe është futur në traditën e këtij parlamenti, ma di unë kam qenë disa komisione, kur kam qenë parlament, që vullneti politik është për të miratuar një ligj. Orën e fundit, të ditës fundit, të seancës fundit, të legislaturës fundit, të radhës. Po. Që do thotë edhe me një seancë maraton. Absolutisht. Megjithatë do kalojmë zoti president tek ajo, po mbetemi pak te drejtësia, sepse sot ju e dini dhe besoj si në krye të shtetit që keni qenë, ju vjen keq kur shikoni vendin që nuk ka gjykatë kushtetuese, naturisht. Nuk ka gjykatë lartë, nesër rrezikon të mos ketë as gjykatë apelit. Pra kemi një sistem të çmontuar totalisht. Dhe i kthehemi edhe njëra asaj që thot Rama, më mirë djepi boshë se shejtani brenda. Apo është më mirë ato institucione që kishim keqa mirë, për pak të në kishim. Sot, nëse jo, do të godasësh një ligj të qeverisë, nuk ke ku ta godasësh. Shpari erë, nuk është më mirë që ne nuk kemi gjykatë kushtetuese. Duke ditur që institucionet tona janë shumë të dopta dhe ekzekutivi hynë në tradit është abuzivist, vetëm gjatë kohës që ka mbretëruar në thonjza Berisha, gjykata kushtetuese, kjo gjykatë që kemi, ka kthyer 17 ligje dhe vendime qeverie të qeverisë Berisha. Që do thotë ka funksionuar. A ka nevojë të përmirësohet? Po. Natyrisht mbi bazën e frymës dhe të asaj çka kërkohet nga revizionimi i gjitha institucioneve,
Këtu nuk diskutohet nëse duhet apo jo, patjetër që duhet të reformohet sistemi, por këtu është gabuar në metodë. Po, po, ndalim pra, pak te ky gabim. Ka qenë sipas jush për shkak të naivitetit, për shkak të mos pashukshmërisë, pra nuk e kanë parashikuar, apo ka qenë një gabim i qëllimshëm për të lënë gjithë institucionet të shkreta, le të themi, për ta çmontuar sistemin e drejtësisë dhe për të lënë vetëm një institucion në këtë vend që është ekzekutivi, ai është sot institucioni më i fortë që ka vendi. Tani ju kërkoni këtë përgjigje nga unë. Si e shikoni, si e gjykoni? Unë mund ta shikoj në të gjithë kompleksitetin dhe mund të keni nga një pjesë përgjigje për çdo pyetje që u bë. Po. Sepse unë nuk e di realisht pse, a vjen nga qëllimi i keq? A vjen nga paftësia? Por kjo klasë politike praktikisht na ka dëshmuar që ka kohë mbas kohë edhe qëllime të këqija, ka dhe paftësi, ka dhe neglizhencë, patjetër ka dhe kompromise që disa gjëra të mos i bëjnë ashtu si duan bërë. Ta. Por tek e fundit, rezultati është dramatik. Pse është dramatik? Ti nuk e gjykat kushtetuese dhe duhet një kohë e caktuar X, që në rasin më të mirë, pra ai sa tha kryeministri duhet një vit. Edhe çdo thotë të kesh një vit pa gjykat kushtetuese. Ka pas mjaft marrëdhënie të acaruara ndër institucionale ku edhe pse betejë politike ka qenë shumë e fortë midis parlamentit dhe presidentit kur unë isha në presidencë, po, por unë ndjehesha shumë i qetë psikologjikisht. Pse? Sa për një çështje të depaduar, një çështje ku politika patjetër që ka pjesën e vet emocionale dhe të interesave, por është një gjykat me aq njerëz sa janë atje 13 vet, të cilët patjetër kanë një gjykim shumë profesional. Ose të paktën prezumohet që ato kanë një qëndrim shumë profesional dhe të palidhur me politikën. Madje në vite un kam parë gjykatë kushtetuese. Kjo është këndvështrimi im, ka qenë me koshiencë e barslaguar nga politika. Nuk ka pas vendime të forta politike në favor të një pale apo në dëm të një pale tjetër. Vetë të merë një konsiderat çështën e bisedimeve për detin ta. Në vitin 2009, ta. Ku në qeverisje ishte Partia Demokratike, ku normalisht për ajsa është folur për lidhjet politike, normalisht duhet kishë një vendim në favor të qeverisë Partisë Demokratike. Jo. Nuk ndodhi. Nuk ndodhi kështu. Pra, institucion është institucion. Pastaj se si duhet të rinovohet institucioni. Natyrisht, unë jam në frym në kësa reforme, por ana metodika është shumë rëndësishme. Që të fillohet ta. Dhe të reformohet pa prishur punë në institucione. Nuk ka ndodhur ndajherë. E di që do thot jetë vëndi pa gjykatë kushtetuese. Do thot, në mënyrë hipotetike, po e them, që disa vendime abuziviste të rrisin dozën e tyre në interes të politikës, apo të personëve të caktuara, apo të institucionëve të caktuara. Dhe askush nuk mund të t'indaloj, këtë po thoni. Jo, sepse vazhdon, do më thënë, këtu, Ju po thoni që ne jemi në vullnetin e mirë të kryeministrit në këto çaste. Pra nëse ai ka vullnet të mirë, gjërat shkojnë. Ne së pari do të dim këtë. Mbi bazën ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008, ne ose ata që e miratuan e bën ekzekutivin, e bën qeverinë në Shqipëri omnipotente. Por gjithsesi ishte një gjykatë që e kontrollonte qeverinë apo jo? Po. Sot nuk e ke. Askush nuk mund të dali me vullnetin e mirë të babaxhanit për thonë, mos keni marrë kjo se unë do të mbaj ekuilibrin në mënyrë perfekt derisa të ndërtohet gjykata e kushtetuese. Kështu që nga kjo pikpamje, unë nuk shoh asnjë gjë të mirë që u shkua me këtë lloj metodike për ta lënë vendin pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Po. Ndërkohë që mund kishte pas një reformim nga poshtë lart. Apo jo? Po. Dhe këto dy institucione mos prekesh. Po.
Dhe natyrisht këto rinovoshin hap mas hapi. Pasaj ritmet e vetingut normalisht duhet kishin qenë më të shpejta. Më të shpejta. Nuk e kemi luksin ne që për hir të një frekuence të ulët të vlerësimit, se kanë punuar institucione. Kanë punuar shumë institucione për vetingut. Në fakt, profesor, i bëm përshtypje, deri tani janë 4 antarë gjykatës kushtetuese dhe 3 antarë gjykatës lartë, pra AIK-a gjyqësorë që janë përjashtuar numër shumë i lartë, apo jo? Natyrisht. Ç'do të thotë që kemi të bëjmë me një gjyqësor tërësisht të le të themi mos po përdor termin pejorativ korruptuar, po jasht normales apo çfarë? Apo është ligji shumë i rrept që nuk të fal. Unë mendoj që sot janë ata në fokus. Por unë nuk mendoj që ata janë ndryshe nga politika. Se unë kam bindje që është politika që i prodhon institucionet, që prodhon edhe gjyqësorin, prodhon edhe identikitin e çdo gjyqtari. Sa procese kanë në Shqipëri që gjithmonë janë diskutuar nga ju, gazetarët? Sepse unë nuk kam preferuar asnjëherë të komentoj një vendim sistemi drejtësisë, kur, edhe kur kam qenë president. Sepse janë ata gjykojnë. Po ju, në për studio, keni diskutuar. Pa tjetër. Që kjo trup gjyqësore mori një vendim në favor të kësaj forse politike. Pasaj vinte rradha në favor të forces si edhe politike. Shikoni sot se ka një le të themi një paknajsi të fort të opozitës për një proces të, si që ju e thatë, paragjukuar, por një proces me listë, si kur po largohen gjyqtarët që mbështeteshin dikur nga Partia Demokratike dhe po qëndrojnë, po kalojnë vetingun ata që mbështeten sot nga Partia Socialiste. Unë këtë informacion nuk e kam. Jo, po e shikoni të pak nga jashtë. Por respektoj atë që ka thotë opozita, sepse ata që e thonë, pa tjetër, e kanë të detyrueshme që të japin argumente për këtë punë. Po. Por unë gjithmonë kam shpresuar që një proces që monitorohet edhe nga ndërkombëtarët, gjithmonë kam menduar që është një proces që duhet të shkojë në mënyrë korrekt, në mënyrë korrekte deri në fund. Meqë më përmend ndërkombëtarët, zoti president, ka ndodhur diçka kohët e fundit, paktën në perceptimin e jashtëm, duket sikur edhe janë edhe ndërkombëtarë të pafuqishëm. Po ju kujtoj vetëm ligjin e fundit për magistratët. Kishim vizitën e ministrit Roth, ministrit gjerman, i cili i bëri thirrje opozitës. Gjithashtu sot patëm një reagim të fortë, dje, më falni, kemi patë një reagim të fortë të ambasadës amerikane, ku theksoi pikërisht se politikanët kanë frikë nga sundimi i ligjit dhe prandaj nuk punuan së bashku për të mbështetur këtë shkollë. Dje gjithashtu ka patur një reagim, po e lexoja diku te një deputet të Partisë Demokratike, pa dashur t'i përmend emrin, një reagim shumë të ashpër ndaj ambasadorëve të huaj, përfshirë këtu dhe ambasadën amerikane. Çfarë po ndodh me politikën shqiptare? Janë bërë trima politikanët tan apo është ky vakumi i mungesës së dy ambasadorëve që mbështes plotësisht qëndrimin e ambasadës amerikane nëpërmjet zëvendësit të ambasadorit, i cili e futi të tërë politikën. Po? Si përgjegjëse, dhe është ajo që ka thash unë në fillim të misionit, është një politikë e smurë. Kush mendon që ne kemi një politikë të shëndetshme dhe ka prodhuar institucione të smurë, kemi gabim. Kemi një politikë të smurë, që është ngritur nga një proces, jo e rregullt dhe i deformuar. Atëherë unë kam të drejtë të bëj pyetjen, kush e bën vetingun e antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? E keni bërë ndonjëherë këtë pyetje? Jo, ata nuk janë prekur nga vetingu. Po çfarë bëjnë ata? Çfarë bëjnë ata? Zbëjnë gjë tjetër. Ata administrojnë procesin. Po vetëm vjedhin vota, deformojnë vota, po kjo dihet. Se themun, unë duhet jemi fundit që duhet ta them. Po e kanë thënë respektivisht partitë politike. Kanë thënë partitë politike, nga selitë e tyre që kanë edhe fakte konkrete, shiko, këtu janë deformuar rezultate, këtu votat e këtij kanë shuar në favor të këtij. Atëherë, me të drejtë bëhet pyetja, kush e bën vetingun e antarëve që janë përfaqësues të partive politike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? A ka veting për këtë? Ju po thoni që duhet të ketë veting. Po sigurisht që duhet veting. Sepse në bindjen time, po, aty fillon deformimi. E keni dëgjuar juve që quhet kod elektoral? Po. Pse quhet kod
dhe nuk quhet ligj elektoral. Në gjuhën e politikës. Po. Dhe në gjuhën e studioveve. Po kod ka një peshë më të madhe ndoshta? Se kod. Se kod. Janë dy gjëra. Po. Janë dy gjëra që i japin kuptim. Pra është kodi elektoral. Quhet kod elektoral sepse imiton terminologjinë e kodit gjenetik. Po. Kodi gjenetik. Po. Pra, ju e dini që ndodh me një deformim në gjenetik apo jo? Sigurisht, produkti është ndodhi në monstruositet. Patjetër. Atëherë për paralelizëm, për ta kuptuar që nga shkenca të shkojmë në politik, sepse prej vitesh nuk shoh një njerëz që të ketë ardhur nga rreth akademike për të marrë me politik. Madje janë përjashtuar. Mungon argumenti, mungon një lloj shpjegimi nëpërmjet një paralele, siç po e përdorun tani. Pra, atëherë, kodi elektoral i deformuar sjell një monstruozitet në politik. Dhe monstruoziteti në politik sjell pastaj monstruozitetin në institucione. Pra ju po thoni që ne kemi vite që kemi mutacione elektorale në absolutisht po. Që kanë produkte deformuara si në parlament si në qeveri. Absolutisht po. Kush mund ta thotë kundërtën? Nuk besoj ta thotë njëri të kundërt. Megjithatë, po. Jo, ja punë arsye, pse se thot njëri të kundërt. Sepse kur ka qenë Partia Socialiste në opozit dhe ka pas një kryetar opozite që quhet Edi Rama, ka thonë të njëjtat gjëra për qeverinë tjetër. Po. Vjen opozita sot me thotë të njëjtat gjëra për qeverinë aktuale. Pra, në mënyrë shumë ciklike, këta akuzojnë njëri tjetrin me të njëjtën terminologji. Dhe të njëjtën argument. Profesor Topi, se ne këtë sëmundje kam përshtypjen që e kemi që nga vitin 96 dhe kam përshtypjen jemi vetëm i vend në rajon, nuk po flas më gjerë që e kemi këtë sëmundje, nuk arrim do të bëjmë po. Zgjedhje normale siç e ka gjithë Europa. Po, është vërtet. Po ju si shikoni, ku e shikoni problemin? Pse ne nuk arritëm dot përveç vitit 92 të paktën dhe mos gaboj referendumit të 94 për cilat nuk ka patur kontestime. Si është e mundur që kemi bërë vetëm dy palë zgjedhje në 27 vite? Sepse jemi një vend që nuk kemi çliruar nga totalitarizmi. Edhe sot. Absolutisht jo. Majtës dhe djathtës. Ju e shikoni, unë nuk e jap për retorik këtu në studio, po shikoni ka në mënyrë shumë interesante vinë gjërat dhe riciklohen. Si riciklohen? Nuk është thjesht çështja e emrave. Sepse emrat ndoshta edhe vinë të tjerë, vinë të ri. Po. Por riciklohen nga njëta frymë. Njerëz të një grupi, të një psikologjie, të një ideologjie, të një interesi, të një ekonomie, të një interesi për dominuar. Pra, ai që mendon që duhet të analizojë politikën me një vit legislativ, ka gabim. A keni parë ju që në mënyrë shumë të kujdesshme janë eliminuar shumë figura nga partitë ndryshme politike? Kanë eliminuar në mënyrë shumë elegante. Pse? Vërtet, Sali Berisha e ndërtoi në 2008-ën me Edi Ramën në favorin e tij, sepse ishte në pushtet. Po. Po harroi që ky pushtet do t'i vinte mbas sa vitesh Edi Ramës. Më thoni sot, a ka njëri më të fuqishëm se Edi Rama politikisht dhe institucionalisht? Jo. Ja. Atëherë, pse nuk pas kemi ne të drejtë që të gjykojmë mbi omnipotencën e Edi Ramës për të kontrolluar këtë, atë. Po kjo është pyetja thelbësore, profesor. A po ngrejmë në një sistem drejtësie që ti thot kryeministit kushdo qoftë ai Zë Edi Rama po kushdo qoftë nesër, ti thot ky është territori yt, nuk mund të shkosh ka përcesh në për territoret e tjera. Unë do të uroja që sistem që po do të uroja që të vinë në atë ditë. Ky sistem drejtësie ju bin që po ngrem apo jo? Do të uroja që të vinë. Ky është thelbi i demokracisë, që kryeministri bën kryeministrin, parlamenti bën parlamentin, gjykata bën gjykatën, prokuria bën prokurorin. Po gjykojmë pak më gjerë. Po. Të marrim disa referenca, sepse ne kemi uazuar shumë nga sistemi i jurisprudencës italiane. Po.
Ati erdhi një moment që vërtet drejtësia u vendos në pozicionin e dur, ka shi njerëz më të fuqishëm të politikës. Unë do të uroja që të vinte ajo ditë. Predispozitat nuk me lejojnë që ta them. Ta? Pse? Sepse pushteti i kryeministit sot është jashtëzakonisht i fortë. Dhe aksionet e tij politike deri më sot, të cilat janë të ndryshme, të natyrave të ndryshme, janë të tilla që unë sot nuk mund të them që ky njeri jep shpresë që të mos fusi duart me influencat e tij në sistemin e drejtësisë. Pse? Sepse kam parë që nuk ka qenë konsekuent i asaj që ka deklaruar në fushat tjera. Ka çeduar rrugës. Për shembull, se këtu flasim dhe për analizën e qeverisë pastaj. Në gjitha aspektet. Kur unë jetoj dhe kam informacion të bollshëm, natyrisht informacioni vje nga të gjithë anët. Po. Vjen nga media zyrtare, por edhe nga njerëz që jetojnë në territor. Po. Kur një realitet e merr ndryshe nga kryeministri dhe ndryshe ti e përjeton, atëherë unë duhet besoj kryeministin. Kryeministin le ta besoj një militant i partisë së tij. Apo njerëz që nuk kanë formimin e dur politik apo kulturën e dur urbane për ta besuar. Atëherë më thoni çfarë doni një shembull? Po. Çështja e pronave. Çfarë ka bërë kryeministri për pronën, po thoni? Ose shumica e majtë? Çështja e pronave. Unë nuk mund të them që prona e cila është futur në labirinthe qysh nga viti 1991 të gjejë zgjidhje brenda një 4 vjeçari. Po mund rezulton që po vjen duke u përgjigjur historia e pronës. Gjatë kësaj qeverisë të majtë, po thoni? Në mënyrë absolute. Unë në një analizë time në shtyp, po, në shtypin e shkruar, dhe i qëndroj asaj çka kam thënë, ne kemi ndërtuar një sistem që kryeministrat në mandatin e dytë kanë simptoma diktatoriale. Ka ndodhur me Berishën, po ndodh me Ramën. Ju i shikoni këto simptoma edhe te kryeministri Rama? Absolutisht po. Mirë, profesor Topi, pas publicitetit do të vijojmë sërish për të folur për politikën e ditës. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejtë për Drejtë me ish presidentin e Republikës zotin Bamir Topi. Jemi duke analizuar këtë sezon politik tashmë të mbyllur me mbylljen e parlamentit. Profesor Topi, po flisim pikrisht tek situata politike, pa dyshim që pesha specifike me madhe i takon shumicës, qeverisë, dhe është një qeveri që për herë të parë, ndoshta edhe në kohën 92-96 nuk ka patur, edhe atëherë Partia Demokratike ka pasur alat apo jo. Për herë të parë është një qeverisje e vetme. Ju thatë shikoni shenja diktatoriale ose në mënyrën simptoma diktatoriale tek kryeministri Rama. Janë shqetësuese këto për demokracinë shqiptare? Sigurisht. Vetë termi i përdorur nga unë është ironi. Po patjetër. Ironi. Patjetër. Tani unë po si e gjykoni Rama ka ndryshuar ndër vite se ju e njihni edhe në opozitë edhe në qeveri. Emotive, po? Unë jam aty shumë racionale. Duhet të bindem që të shprehem. Në momentin që shprehem jam i bindur. Jam menduar gjatë. Pse kryeministrat në mandatin e dytë nuk ka ndodhur vetëm me Ramën, thashë, ka ndodhur me Berishën. Po. Në mandatin e dytë silleshën ndryshe nga mandati i parë. Por në rastin e Ramës peshon më shumë, rëndon më shumë. Pse rëndon më shumë? Sepse e gjithë fushata elektorale e tij, po, ishte në kërkim të një marrje ekskluzive të pushtetit. Dhe mbi bazën e kësaj fushate, njerëzit këtu në një farë mënyre kanë një lloj intimidimi psikologjik. Ore thonë, fakti që kryeministri po na e thotë, shiko, ne na kanë prishur punë të tjerët në qeverisje, gjë që s'më bind, në mënyrë absolute. Atëherë pa japim pushtetin që të na drejtojë më mirë. Timonin të vetëm. A e don timonin, është përdorur termi tepsi. Po.
term shumë vulgar. Të thua tepsia, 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 kazani, kazani. Këto janë vulgaritete. Dhe nuk ka nevoj askush të një gjoj vulgaritete. Me gjitha te, qarë është në planin verbal letë që ndroj. Problemi është që kemi në planin konkret. Në planin konkret, ose ka një loj distancimi ekstrem të pozicionit kryminisit nga ndjeshmëria e njerëzve, to. Fatmirësisht të gjitha stacionet televizive kanë emision e mëngjesit. Po. E keni edhe ju? Po. E kanë edhe të tjerët. Ma dje duke sikur është një garë për të hequr opinionin qytetar në mëngjes. Ma dje sa janë ngritur nga gjumi. Dhe janë mjaftë ndjekur as emisione. Sigurisht janë ndjekur. Po. Dhe sa duket ajo pa gjumësia e natës nga hallet i bën ata që gjë e parë të marrin telefonin për të shprehur atë dufin e tyre në studio televizive. Më thoni, a ka entuziazëm? Me gjitha të, profesor Topit, ju kundështoj pak, ju thoni Rama duket është largë realitetit njerëzve, po si shpikoni që a i shfaqet më shumë se që duhet, ma dhe një nga kritikat më të mëdha është se i ka të egzageruara këto takimet me qyetarët, të bisedat, të koalicionin me qyetarët bashkëqeverisë, besoj e keni dëgjuar. Në rasim kundështoni seriosisht, atëherë do fillet shqetson. Jo, duat të pyes. Po për hir të bisedës son. Duat ju pyes si ju duken këto biseda me qytetarët? Bisedat me qytetarët janë shumë të rëndësishme për një lider politik. Për më tepër kur ka absolutisht të drejtën e kontrollit absolut ekskluziv të audiencës. Shqipëria është vend i vogël, Denis. E njohim shumë mirë. Zanat në politikës e njojmë. Tani nuk bind njëri çështja se sa njerëz ishin mbledhur, sepse dihet shumë mirë që janë njerëz që për më tepër një kryeministër e ka shumë të thjeshtë, janë njerëz. Nuk i referohen numrit. Janë njerëz të administratës. Unë, në rast se ju nuk respektoni, e them në mënyrë shumë dashamirëse, seriozitetin e emisioneve të mëngjesit, ku telefonatat janë të rastishme, dhe problematika aty është e jashtëzakonshme, atëherë ju nuk respektoni asgjë. Në këtë lloj ballafaqimi të audiencës së fjalimeve të stërgjatura të Edi Ramës me njerëz të administratës dhe telefonatat e mëngjesit, natyrisht që unë i jap rëndësi telefonatat e mëngjesit. Ka problematika nga më të çuditshme. Po. E lan për gjysë historinë e pronave. Është shumë e dhimbshme që njerëzit kanë dokumentacione të pronave tyre dhe kur vjen puna pastaj për të kompensuar, madje shpresën që kanë për 25 vitesh, shikojnë që në një terren të shtetit, kryeministri, qeveria i ajo të tjerëve për të ndërtuar, për të zhvilluar. Asnjëherë nuk është bërë një emision specifik për pronat. U se kam parë tek askush. Pse nuk e bëjnë? Se s'duan të merren me këtë histori. Në statistikat e vitit 1945, Shqipëria trashigonte 370.000 hektar tokë pronësi private dhe 371.000 hektar tokë të tjera plus, po, nga thare kënetave, hapje tokave të reja, që do thot që ishin pronë e shtetit. Dhe kjo lloj politike në 91-shin, 92-shin, do ishte dhe një zgjidhje finale, që prona private shkon të ek privati, dhe pasaj nga pjesa e pronë shtetërore, pa tjetër që shpërbleshin të gjitha familje shqiptare, që i kishin kontribuar. Dhe kontributin socializm ka qenë nga më të moshuarit, dhe të këfimit. Ne dilin në aksion, apo jo. Pra, kjo është e vërtet, që nuk ka marrë... Atëherë, me kalimin e viteve, u abuzuam me pronat. Ta. Po pse vazhdon të abuzohet prapë në dëmt të atyre që ka një dokument, ka qenë pjesa më duruar, ma dje më e civilizuar, sepse s'ka futur dorën të këtjetri, ka ndetë në pritje të një politiki që e mbështeti në mënyrë iluzive, në dëshpërim plot, po kalimin këtë situatë që i kanë betur vetëm letra dhe asgjë tjetër.
Si nuk e merë në konsiderat njëri, apo merë në vetëm me qështje që janë shumë elektorale, me qështje të legalizimit. Le ta bëjnë legalizimin, sepse vetë politika lejoj këtë fluks demografik të pa organizuar. Politika, por edhe politika po e sistemon, por paralelisht me këtë sistemove pjesën tjetër. Pra, unë shoh një qëllim, cili është qëllimi? Qëllimi i politikës në përgjithësi, e cila vazhdon edhe në ditë të sotme, që ku ka toka preferenciale të titujve shtetëror, janë pikërisht në firmën e kryetarit ekzekutivit. Që ndodh? Sot po bëhet kjo, nesër a do ketë më? Ska më. Zoti Bamir, zoti president, kërkoj ndjes, përsa i përket qeverisjes ju paka shumë folet për kryeministin, po është një qeveri e dobët, e keqe, si do ta përshkruani qeverinë Rama në mandatin e dytë? Në rast se 4 vitin e parë unë e konsideroja një qeveri e cila kishte natyrisht dobësi, por kishte edhe disa element pozitiv, ku unë kam vënë në dukje formalizimin e mjaft proceseve informale që kanë ndodhur në Shqipëri dhe e kam përgëzuar publikisht. Po. Shoh që në mandatin e dytë nuk bëhet fjalë më për dobësi. Bëhet fjalë për një handikap të thellë të qeverisjes. Ju dini që në dy vitet e fundit të mandatit të parë, po, këtu lulëzoi çështja e drogës, kanabisit. Tani, sigurisht që ka një pengim, sepse i doli i era asaj historie, dhe tani quhet si sukses. Sukses i kujt? Mund të jetë sukses i një ministri. Por ministri është pjesë e një qeverie e cila është në vazhdimësi. Është një qeverie e cila është në mandat dytë. Pra, edhe në komunikimin publik, politik, do jetë më ndershme të thuat jo sukses, por rikëthim në normalitet me një mea culpa, sepse në fund fare që kanë bërë. Janë rikëthyër, po tentojnë të rikëthejnë në normalitet për një gaf të fort në qeverisi, ta, që në rastin më të let të mundshëm, që kanë lënë? Kanë qenë indiferent. Në rastin e dytë pastaj kanë qenë të përfshirë, sepse është vend totalisht i administrueshëm. Cili do, në çdo kohë, në çdo qeveri, në rast se ka pas probleme të drogës, çdo qeveri mban përgjegjësi. Dikush e ka pas të limituar, dikush e ka pas të generalizuar. Pra dhe në rastin e komunikimit, kurse si nuk do të thotë që jo, kemi arritur sukses, ç'a sukses. Por i kthehesh në një normalitet që me kushtetut, me ligj dhe me moral politik, ty të takon që ta bësh. Në rrasë se nuk e ke bërë dhe ke defektuar, pa tjetër pranoj publikisht që unë këtu kam dështuar. Kam dështuar dhe po tentoj të rikthejmë normalitet, po jo sukses. Zoti Topi, edhe diçka, sepse duhet këmgullet dhe njerët e kajoj që ju thatë, shikoni simptoma diktatorialit e Rama, a duhet të rëmëm i në si shëgjëri? Do ta marrim seriozisht këtë si kërcënim shoqëror? Tani perceptimi shoqëror është natyrisht është i ndryshëm. Po. Dikush e adhuron. Jo, nuk i referohem në raport sepse un jam shumë i ndjeshëm me demokracinë, drejtat e njerëzit, këto më interesojnë shumë. Dikush e adhuron. Dhe a duhet ta marrim seriozisht kryeministin si kërcënim për drejtat e njerëzit? Edhe ish diktatori në një pjesë të konsiderueshme adhurohesh. Po. Këtu bëhet fjalë për demokracinë, si funksionon demokracia. Po. Këtu mbetemi te ky moment. Unë mendoj që çdo njeri me konsciencë qytetare, jo vetëm që nuk duhet të trembet në mënyrë absolute, por duhet të luftoj. Pse? Sepse i bën mirë dhe kryeministit. I bën mirë dhe kryeministit. Ndoshta ka pas një shprehje të administratës Zogut. Po. Kur një njeri shumë i fuqishëm mori
me rekomandim një sekretar. Po. Dhe po shikonte që sekretari nuk ishte në parametrat për të qenë asistenti i tij. Dhe vendosim prov. Dita parë, dytë, dhe ai ishte shumë konformist, thonte gjithçka që thonte shefi. Mbas një muaji i thotë diçka dhe interpretoi në mënyrë shumë të gabuar shefi, në mënyrë të qëllimshme. Po ju është mendim keni testuar. Edhe unë atë mendim kam. Edhe i bie tavolinës me grusht. Po thuaj një herë jo mër burri dhe u tha që ta marrim vesh jemi dy vetë. Unë kam frikë që në këtë situatë politike dhe në këtë... Kjo edhe, që thatë vlen për ministrat e Ramës. Edhe në këtë loj ekzekutivi, unë mendoj që nuk ka zëtë dytë. Nuk ka zëtë dytë. Ndodhë herë mbasere, ma dje, kjo është një këshill shumë miqësore që unë do t'i bëja politikanëve. Ta. Që të mos imitojnë në gestikulacione liderin e tyre. Ndodhë dikur me disa eksponent të Partisë Demokratike që imitonin Berishën. Ta. Por shof tek Partia Socialiste në parlament janë disa që janë shumë afër, edhe ministra. Nuk e kuptojnë ndoshta, duke ndetë afër ti që kanë filluar ta imitojnë, por kjo përkthehet shumë keq publik. Pra këshilla juaj për këtë ministër është të thonë njëherë jo. Në jetën e tyre si ministër. Kam bindje pastaj në rast se do thonë njëherë jo. Mund mos jenë më aty. Do ketë një jo të madhe, ata zot jenë më aty, sepse kështu është ndërtuar, pra. E qartë. Sepse listat, qoftë listat elektorale për deputet, aq më tepër lista në ekzekutiv është ekskluzivitet i kryeministrit. Fakt është e vërtet ajo që thoni profesor Topi që kryeministri është njeriu ndoshta më i fuqishëm në këtë vend, nuk është se s'ka qenë edhe më parë apo jo. Apo ka patur nuk ka qenë në këtë përmas apo thoni? Dgjoj Denis, un kur them i fuqishëm them nga aksesi politik në vendim. Po sigurisht, nuk po themi në këtë pikpamje e kisha. Do ta vlerësoja shumë, po të thoja në çështje të konstitucionit personal individual. Po. Se më rezulton kështu. Zakonisht njerëzit në të gjitha eksperiencën time jetësore, njerëzit e fuqishëm, njerëzit e fortë që e kanë në karakter, kur vinë në një vendimarrje që kanë dorë gjithçka bën më të kujdesshëm. A mund të themi, profesor Topi, se kemi një kryeministër kaq fuqishëm sepse kemi një opozitë të dobët duke kaluar tashmë tek opozita? Në mënyrë absolute, po. Pse është të dobët kjo opozitë me këtë qeverisje të keqe që ju e përshkruat? Sepse terreni është shumë i favorshëm sipas nëse ecim në optikën tuaj, terreni për opozitën është shumë i favorshëm me një keq qeverisje. Pse nuk po arrin dot të kryejë frymë? Se uni edhe një herë 21 prillit 2008-s, sepse partitë politike sot nuk janë parti me eksponent me një akses pozitiv në publik. Janë listat kryetarëve. Unë sot nuk merrem më me opozitën. Unë në opozitën dëshiroj ta mbështes në kauzën e saj si një zë politik publik. Pse, duke mbështet një kauzë opozitare, i bëjmë mirë edhe qeverisjes vendit. Ka thënie shumë të famshme të Henry Kissinger për çështjen e pushtetit dhe të opozitës. Ta. Në një vend demokratik, sidomos në perceptimin, vizionin e Henry Kissinger, që është patjetër më i madhi i letrave i diplomacisë, vëmendjen kryesore e jep zërit opozitar. Pse? Sepse aty shikon problemin që ka qeveria, se qeveria mund të retushoj situatën. Sigurisht. Opozita i jep eksakt diagnozën se nga vuan ekzekutivi. Dhe dyta, jo thjesht për antagonizmin e betejës politike, por të një opozit e fort, e besushme, institucionale, shef programin e viteve të tjera. Ta. Pra, kur bëhet skaner i politikës, kokat e mëdha, njerëz të mençur, njerëz të politikës dhe të letrave, i kushtojnë më shumë rësi opozitës.
sepse ajo është zëri që qan. Ajo është zëri që thret. Po duhet të jetë zër racional. Po. Në rastin e opozit, pastaj bën edhe ritualin e një dalje, e një denoncimi. Pa i shkuar gjërave deri në fund. Do të thoni ju, me drejt mund dali pyetjes, "Ore, çfarë është kjo gjë që duhet i shkosh deri në fund?" Po. Interesi kryesor i opozitës është të reformoj sistemin zgjedhor. Nuk e shoh. Madje edhe në kulmin e acarimit për çështje të tjera, shoh përfaqësues të opozitës dhe të mazhorancës që shkojnë dhe gjejnë ujdinë e tyre. A thua sikur opozita sot punon që të ketë liderin, leadershipin në opozit, në një opozit përjetshme. Kjo është shumë e rëndë. Nëse ju pyes për Lulzim Bashën, se tashmë nuk mund ta quajmë një politikan të ri, ka 5 vjet paktën në opozit dhe 8 vite në qeverisje dhe ky lider po shkon pak a shumë si Rama, po ecin si dy liderët më jetë gjatë në politikën shqiptare. Çfarë nuk shkon me Lulzim Bashën? Nuk arrin dot të drejtojë opozitën që të jetë alternative pushtetit? Si e gjykoni? Atëherë jo, Denis, për herë të parë jap disa konsiderata që mund të konsideron dhe personale. Po. Por ju siguroj që nuk janë në esenc personale. Po. Janë politikë. Jo, është lideri i opozitës, në unë e shoh si lideri i opozitës se sa individin Lulzim Bashën. Unë zotin Basha e kam takuar për herë të parë në janarin e vitit 2005. Po. Kur ai erdhi pranë Partisë Demokratike, unë isha nën kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i grupit parlamentar. Zoti Basha ishte zgjedhur nga intelektualët e ri për të qenë i pranishëm në Komitetin e Orientimit Politikave në KOP. Po. Patjetër me backgroundin, me një pamje dhe sjellje qytetare. Unë nuk e kam ndryshuar në raportin njerëzor personal. Po. Konsideratën. Pavarësisht situatave të cilat shpeshherë situatat politike infektojnë edhe sjelljet personale, unë nuk e kam parë tek Basha, ç'është e vërtetë. Dhe them, po, çdo lloj situate, natyrisht kam mbajtur pozicionin e Berishës në çdo kohë, ka qenë konsekuent, por ka ditur në mënyrë elegante që të ruaj marrëdhënien formale. Kështu që nga kjo pikpamje, unë nuk e vlerësoj negativisht Bashën. Kur vjen puna politikisht, po, unë do të kërkoja për interesat e vendit një tjetër pozicioni. Duket, ndoshta është para gjykim, apo gjykim i gabuar, duket sikur ende Basha vuan influencën e Berishës. Po. Ndoshta jam gabim. Një qartë. Por në perceptimin tim, edhe është perceptimi im. Po. Dhe sa e dëmton kjo influencë pasysh? Që të jetë objektiv në kushtet subjektivizme, unë mendoj që, po sigurisht e dëmton. Po. Aksioni opozitar duhet jetë një aksion tjetër. Si mbas me, nuk mund të jetë më një opozit deklaratash mediatike, apo thjesht një mbledhje me aleatëve. Jo, unë mendoj që opozita sot kërkot në teren. Dhe paradoksalisht, shikojmë një kryeministër që ruan kontakt me terrenin, ndonë se janë njerëz të administratës, u pa dyshim i ka dhe kushtet, sepse është... Ta. Ka një, për këte e kisha ndërhyre që ju bëra pak më parë. Ka një tabor që e shogjeron, ta. Por kjo nuk e justifikon opozitën. Që të mos ketë kontakte. Që të mos jetë në teren. Duhet jetë në teren. Dhe duhet pa tjetër që, si mbas me, gjithmonë si mbas me, duhet artikulimi, dhe ky është defekti që del edhe njërë defekti i listave. Nuk mund të ketë njerëz të kryetarit apo preferenca të ish kryetarit. Në fakt, nëse... S'mund të ketë, shiko, politika nuk është ne të bëjmë një lloj paralelizmi me futbollin. Po. Kush ishte lëvizja më e bujshme e botës futbollistike, që gati-gati e rësoj edhe botërorin? Po. Ishte lëvizja Ronaldos.
Po. Ju mendoni që është thjesht një lëvizje thjesht e cilësisë futbollistike? Jo, është i marsh. Po. Është i marsh, sepse janë funksion të një industrie. Sigur se është FCA-ja. Fiat Chrysler Administration, që ka të bëjë me Fiatin e me Manjelin. Ju shikoni më një herë që një ardhje e një embleme futbolistike me një herë rrit bursën. Pat një rritje të çuditshme, 22%. Pra do thotë që të gjitha gjërat sot janë në bashkëveprim. Pra, në rast se dalim tek opozita. Çfarë mund? Në rast se opozita sot tenton të ruajë vetëm një formacion ku shpeshherë me gjitha respektin për nevojën për ta rinovuar. Politika nuk është futboll. Kur kjo ndodh në futboll, po. Që një lojtar 33-34 vjeçar është shumë i rëndësishëm kur ai ka parametrat për të luajtur, po si tenton ta rinovosh ti një politikë parlamentare që në të gjithë botën sa më shumë vite kalojnë dhe eksperjenca aq më i maturuar bësh. Vetëm Shqipëri duhet të rinovohen mundësisht gjithçka të shkojë me adoleshent. Ky është një defekt i jashtëzakonshëm sepse humbet memoria, humbasin zëra emblematik, zëra që kanë akses publik, që kanë njohje, zëra që njohin strukturën dhe infrastrukturën, dhe vjen një ditë e bukur që ti kur ballafaqohesh në zgjedhje, je jashtëzakonisht pafuqishëm. Megjithatë, duke marrë shkas nga kjo që ju thoni president Topit, çfarë po insinuoni, pra duhet një bashkim i gjithë spektrit të djathtë për të mundur këtë kryeministër? Unë këtë e kam thënë gjithmonë. Këtu nuk është çështja për ta thjeshtuar, për ta simplifikuar që të organizojmë opozitën e djathtë për të mposhtur një kryeministër. Po. Jo. Do ishte një mbivlerësim që bëhet një individi. Normalisht vendi. Po edhe kjo mund të jetë sepse po shohim një parti demokratike që ka shumë të vështirë që të fitojë zgjedhjet. Vendi do na vinë zgjedhjet në lokalin nesër. Vendi ka nevojë për një opozitë normale. Po. Një opozitë normale është një opozitë e fortë. Pse? Sepse nuk është thjesht tek mënyra e interpretimit e ekzibicionit. Politika në opozitë, unë e thash, çfarë ka thënë Kissingeri, është substancë. Në moment që është substancë, tjetri të ndjek, të respekton. Ka besim. Po në rast se dëgjohet e njëjta gjë, që në mënyrë ciklike thuhet dhe nuk sjell asnjë lloj veprimi, kur më shumë i jepet rëndësi betejave të brendshme, se sa synimeve që duhet ketë opozita për të ardhmen e vendit, unë nuk e shoh tek rrëzimi një kryeministri. Në mënyrë absolute jo. Unë e shoh më gjerë opozitën. Rrëzimi një kryeministri vjen si rezultat i një programi, i një bindje që ti krijon në mënyrë shumë të ftohtë dhe racionale tek njerëzit. Po në rast se ti nuk e krijon këtë lloj besimi, atëherë ç'a bën? Lën pikërisht një lloj statu quo-je kur edhe qeverisja nuk të bind dhe tek e fundit ka shumë gjëra negative brenda. Po kthehemi te Lulzim Basha, mund të jetë ai lideri që do ta krijonte këtë opozitë normale në Shqipëri? Po e ka marrë këtë detyrë për ta bërë. Jo, sigurisht formalisht e ka, po a është de facto njeriu që mund ta bëjë ta kthejë normalitet opozitën? Deri në këto momente që ne po diskutojmë nuk më bind. Pse nuk ju bind? Se është në influencën e Sali Berishës apo s'ka kapacitetet për ta bërë? Ai është një perceptim subjektiv i imi. Po. Për shkak edhe të marrëdhënies që ju keni patur me zotin Berishën. Jo, s'ka lidhje fare atë. S'ka lidhje. S'ka lidhje fare. Unë nuk personalizoj marrëdhënien. Jo. Kur unë flas për politikë, po. Flas për rregullat e politikës dhe atë që ekziston në politikën. Po ju po thoni që sa të jetë Berisha në atë parti, Lulzim Basha do të ketë shumë të vështirë ta drejtojë partinë? Unë nuk di ta them nëse do të vazhdojë. Deri më sot më duket që influenca e tij, ndonse ai thotë që sot unë jam shkëputur, unë mendoj që influenca është konkrete. Nëse nesër, meqense jemi edhe në prag të zgjedhjeve lokale, në prag, kemi hyrë në vitin elektoral. Mos e bëni këtë pyetje. Okej. Të falenderoj president, megjithatë sepse mua më intereson shumë ajo që ju thoni, realisht një opozitë serioze dhe
jo një opozit që më shumë bënxhurm se sa hedh alternativën, po pse sipas jush Zoti Basha nuk ka arritur të krijojë këtë alternativën e një lideri qytetar ku ka shumë njerëz që thonë më mirë kemi mbajmë Ramën se sa... Ai është një lider qytetar. Sigurisht, po jo, është një lider qytetar, lider politik qytetar? Çështja e interpretimit politikës është tjetër gjë, por në të gjitha standardet, mendoj që ai është një lider qytetar. Po. Pra duhet i japim atë që ai e ka, pra sjellja politike e tij përgjithsisht është gentile. Komunikimin e ka gentil, ka pa tjetër edhe një formim në perëndim, por ajo që kërkohet është që të marrë vërtet rolin e liderit të një opozite të fort. Sot kjo opozita është e dobët edhe për shkak të një lideri relativisht të dobët. Pra, këtu nuk është asnjë lloj konsiderate direkte personale për Bashën, por është një perceptim dhe një deduksion i gjithçka e po ndodh në politikë dhe tek opozita. Megjithatë, zoti president, nëse ju pyet se ka një perceptim që kjo e djath e ka shumë ose kjo Parti Demokratike ka shumë dëshirë të fitojë zgjedhjet me përball Edi Ramës apo përball Arion Veliet nesër. Pse ky perceptim? Është kemi të bëjmë me një shoqëri kryesisht të majt apo kemi të bëjmë me le të themi ende kjo opozitë nuk ka arritur të krijojë atë frymën për ta mundur këtë të majtë ose këtë parti socialiste. Pari shoqëria jonë nuk duhet të etiketohet e tillë. Sepse në harkun... Dhe në këtë kontekst, ju si shikoni zgjedhjet lokale për shkak? Në harkun kohor po? Të demokracisë ku bën 27 vite, e djatha ka pasur disa herë pushtetin. Po. Qoftë pushtetin politik, qoftë ato administrativ. Po. Kështu që unë nuk e gjej me vend të thotë që është një shoqëri e majtë. S'mund ta themi këtë. Po. Por më tepër sot në këto flukse demografike është bërë jashtëzakonisht e vështirë për të qëndruar strikt atyre hartave tradicionale politike që bënin kur ishin partitë politike. Sot është forca e pushtetit. Forca e pushtetit që edhe një herë po ju them, në rast se opozita e sotme nuk do të korrigjojë gabimin e liderit që ka pasur për të bërë kompromis me Edi Ramën në dëm të zgjedhjeve, në dëm të tretëve, në dëm të institucioneve, duke prishur balancën e institucioneve me ndryshim të kushtetuese 2008-s, atëherë nuk ka gjën vi. Pra, kur them një opozit e fort, kam parasysh një opozit e mençur. Një opozit që përpara se të deklaroj dhe të konsumoj politikën e ditës, duhet ditë lëvizi. Cilat janë gjërat e rëndësishme? A ka gjë më të rëndësishme se sa sistemi zgjedhor? Pra, korrigjimi i ligjit zgjedhor. Dhe në rast se reduktohet korrigjimi i ligjit zgjedhor thjesht me testimin e një votimi elektronik, s'kan gjë interesi. Po. S'kan gjë interesi. Ju jeni për ndryshim të sistemit. Un kam qenë që ai sistem të mos ndryshonte. Pra, të kthehemi në sistemin majoritar. Po jo, çdo lloj sistemi që ne kemi pasur, qoftë majoritar, po. I korrektuar me proporcional, si sigur se kemi pasur. 100 zona drejt për drejta dhe 40 mandate. Nuk është thjesht çështje këtu. Kush e administron zgjedhjet? Në qat. Zgjedhjet në Shqipëri i administrojnë dy parti politike. Po këtu kemi... Atëherë, kaq gjymerte janë partitë politike që administrojnë zgjedhjet që të lënë gjë për tjerët? Jo. Po këtu, zoti president, kemi një qëndrim të ndryshëm të dyve partive. Është zoti Rama paktën retorik thotë jam gati që nesër të depolitizohen komisionet përfshirë këtu dhe KGZ-n, ndërkohë këtë gjë e nuk po e pranon ende Partia Demokratike. Se më rezulton në të jetë e vërtet. Në qëndrimet që kam bajtur, mua kujtohet, zoti Bylk Bashi e ka kundështuar. Me gjithë dhe, ja ku janë të dy palët, to? Në rast se nuk e të bëjnë, i bëj përgjegjës dy palët. Këtu, me sa duket, akoma, po punohet
në kushtat e një pokeri politik, ku çdo parti që ka vedhën, tenton të luaj blofin, por e vërtet është që s'po ndryshon asgjë. Sepse tentojnë që të ruajnë hegemoninë në politik, sepse me sa duket i është mbushur mendja e disave, po, që ndihen të fuqishëm me pushtet edhe kur janë në opozitë. Dhe kjo është shumë e rëndë. Keni parë që ndihen shumë mirë. Një pjesë e tyre ndjen shumë mirë. Ndjen sikur të jenë ministra. Dhe duke perceptojnë këtë botë në mënyrë iluzive, por në mënyrë reale. Pse? I mbarojnë të gjitha punët e tyre. E kanë aksesin e plot për vete, për familjet e tyre, për njerëzit e tyre. Dhe kjo është arsyeja pse Rama vazhdon të forcojë pushtetin e tij. Si mbas meje, e ka parë dobësinë e opozitës. Diku flet, diku nuk flet, diku i bëhet një nder, dhe nuk e hap gojën, dhe nëse kjo është e vërtet, është një perceptim, atëherë kjo është një tradhti e fort që i bëhet. Pra po thoni që kemi të bëjmë me një opozitë deri diku të kapur. Po rezulton e tillë, pra ndjen disa... Dhe një opozitë e kapur është më rrezikshme se sa një qeveri e kapur. Ndjen shumë radhë, disa opozitë shumë radhë. Që duhet kesh punuar në ato ambiente për të parë se si njerëzit ndjehen psikologjikisht. Krijojnë lidhjet e tyre, duket që betejë është shumë e fortë politike, duket sikur është mbi bazën e shumë principeve, në fund fare apo kur dalin, secili shkon flas për një pjesë, se një pjesë mbetet shumë konsekuente. Pra shko, zgjidh hallet e tyre, bie në gjumë, nuk është më ai që ishte. Dhe kjo na ka rezultuar edhe me marrëveshje shumë çuditshme, sigurisht ajo e 17-18 majit të vitit të kaluar. Pa, ajo është një marrëveshje ekskluzive Ramës dhe Bashës, apo edhe të tjerëve. Po natyrisht ju mendoni që nuk ka pas bekimin e dikujt tjetër. Pra, bekimin dikujt tjetër nga PD-ja se nga PS-ja besoj që Rama është i plotfuqishëm apo jo? Sigurisht, po sigurisht po. Nga PD-ja bekimin e kujt zoti president? Po çfarë folim deri tani? Në Francën e kujt është? Sali Berishës, po thoni që është një marrëveshje. Po ju mendoni që mund të bëhet një marrëveshje e tillë dhe ta miratoj ditët dhe day after dhe ditët më mbrapa ta miratoj në çdo moment Sali Berishës? Patjetër i ka qenë ditë. Dhe kur unë shikoj që opozita do psohet gjithë një më shumë nga kjo lloj marrëdhënie, sigurisht më vjen keq. Pse më vjen keq? Sepse janë fatet e vendit, se ndodhin pasaj gjëra shumë të forta nga ekzekutivi dhe pasaj bën reagime jashtëzakonisht të dobta. President, me që jemi drejt fundit, do duhet bëja një koment edhe për Erion Velien, kryetarin e Bashkisë Tiranës. Tirana është qyteti juaj, besoj, nuk kam çfarë i shtoj më shumë. Është Erion Veliaj, le të themi, pasardhësi i Edi Ramës, pra një politikan i ri që mundohet të jetë ndryshe, duke parë edhe atë çfarë ka bërë për Tiranën, apo keni një opinion tjetër për të? Si e gjykoni? Më lejoni të ndaj personalitetin publik, politik publik të zotit Velie. Dhe natyrisht ajo është pjesë e familjes socialiste, por tek ai si individ unë kam parë një lloj predispozicioni që ka të bëjë edhe me natyrën, ka të bëjë edhe me moshën, dëshirën për të bërë gjëra. Por ka shumë gjëra që janë shumë të rëndësishme për Tiranën, që nuk janë pjesë e vendimarrjeve individuale apo të këshillit bashkiak të Tiranës. Po. Të jemi drejtë. Unë kam konsiderata pozitive përgjithsisht për Velien. Por, sikur se thash që ende Basha është në influencën e Berishës atje, është natyrshme të jetë. Këtu kemi patjetër një pjesëmarrje sipas meje të drejt për drejt të kryeministrit në fatin e Tiranës, në transformimin e Tiranës,
në përçudnimin e Tiranës, në humjen e funksionit Tiranës, të ati qyteti që nuk mund tjetë qyteti i 1 milion banorve, është bërë tani i 1 milion banorve. Po qyteti im është, sepse është qysh nga lindje. Po. Dhe shoh një qytet që nuk është më. Pse? Sepse unë kam parë dhe këtu jam futur në psikologjinë e kryeministit. Një lider politik, një kryeministër bën çmos që të jap një dimension tjetër qytetit, jo të shfrytëzoj atë që ka bërë mbreti Zog 100 vite përpara. Keni parë që futen të gjithë tek pjesa më ornamentale e qytetit, pjesa më e kuruar. Dhe më thoni ju sot, ku është ai projekti kthim në identitet që kujdesesh me shumë skrupulozitet para të ngjyrën e fasadeve, që edhe si fasada nuk lyen asnjëherë në të katër anët, por vetëm pjesa e bulevardit. Ndërkohë që sot prishet pikërisht funksionaliteti i qytetit. Një qytet pa memorie. Merrni si do, nuk po merrni gjithë botën që unë e kam parë, e kam parë me këtë sy, ku kam shkuar. Po merrni Ballkanin dhe filloni nga Slovenia, Kroacia. Shkoni në Kosovë. Shkoni në Sarajevë. Shkoni në Athinë, lagja plake Athinës. Ndërtesa të vjetra e tjerë, e tjerë, e tjerë, e tjerë, që ruan me shumë fanatizëm. Vetëm këtu tentohet që të hyet pikërisht tek zemra e qytetit për ta tjetërsuar dhe për të mbajtur firmën. Shiko se këto u bën në kohën kur ishte filani, se vitet tikin. Po. Por unë nuk uroj që të shkojmë pastaj në vitet që vinë, në dekadat që vinë, që të bëhet një interpretim sikur është bërë një pjesë e pjesës më të bukur të Romës sot. Një nga 7 mrekullit e botës antike që është Koloseum e bëjo, i cili ndryqohet sot në mënyrë shumë profesionale. Pak më te është Circo Massimus, ajo arena që bënin lojrat olimpike, dhe janë distancë, janë shumë afër në distancë me njëra tjetër. Nuk janë më shumë se sa 1 kilometër, por midis këtyre është një pallat i rënuar që asnjë administrat politike dhe administrative e Romës nuk ka guxuar që ta ndryshojë. Është një pallat që rrin gjithmonë me errësirë midis këtyre. Është i vetmi objekt në qendër të Romës që nuk ndryshohet. Do thoni kush është? Është pallati i Neronit, i cili dogji Romën për të mbetur në histori. Të mos shkojmë në lloje të tilla ndërhyrjesh për të mbajtur mend në histori dhe për ta paralizuar pasaj me Neronin. President, sepse mund të jesh i fuqishëm shumë për të ndërhyrë, por Tirana s'është e jote. Tirana është e brezave, në radhë parë është atyre që e kanë jetuar Tiranën në vite, në dekada, pasaj është edhe qytetarëve të ri. Në radhë parë duhet këtë respekt për memorin e qytetit, sepse sikur se thash, është një qytet që për mua nuk është më. President, ka qenë një intervistë shumë e këndshme, unë e shijova shumë në përfundim një pyetje të fundit që lidhet drejt për drejt me ju. Ju krahas faktit që jeni i pranishëm në media, cila është e ardhmja politike e Bamir Topit? Unë jam politik. Sigurisht, këto nuk e keni hequr nga mendja asnjëherë. Ndonë se për kushtet e një simbioze të smur të pjesës më të madhe të medias, dhe unë gjerë rasin t'ju falenderoj sepse kemi qenë gjithmonë kontakt. Po, dhe du të vazhdojmë t'jemi. Keni qenë të hapur. Pavarësisht se sezoni u mbyll, vjen prapë në vjesht. Keni qenë gjithmonë i hapur, qoftë si media që ju përfaqësoni, qoftë edhe ju personalisht. Por në kushtet e një simbioze të smur të pjesës më të madhe të medias me politikën, kryesisht me ekzekutivin, shumë hapësira mediatike janë mbyllur, sepse
kjo i shkon atij interpretimi që unë bëra pak më parë, që kur shikon që pushteti mbahet vetëm me forcën e mjetet që ti kënë dispozicion, atër e vetë aji që e ka pushtetin në shkoshjent që gjëra së për i shkojnë mirë. Por, kur ti e një zë publik, kur ke qenë dhe je në politik, unë mendoj që zëri gjërat e thëna troç i bëjnë mirë edhe publikut që dëgjon, pa tjetër, për ata që duan dëgjojt. Ta, sigurisht. Por, duhet të merret konsiderat për të mirën e tyre dhe atyre që drejtojnë. Ky është mendimi im, sepse janë koncepte bazale të demokracisë. Kush e mendon ndryshe, i thon shkodranët mendje madhe e keqja të Zotit. Faleminderit president Topi, ishte edhe njëherë siç e thashin kënaqësi që ju kisha në studio dhe shpresoj që zërat e ndryshëm të jenë gjithnjë më të larmishëm në politikën e vendit se ka nevojë vendi. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të kësaj interviste me ish presidentin e Republikës Damir Topi, kemi folur për aktualitetin politik në mbyllje të këtij sezoni politik. Natën e mirë dhe mirupafshim.